Kena djel të ri, janë do, që kanë po. vullnet me nejt në këtë vend. Po? I kena djem të ri, tash djem të ri nuk janë mosha 25 deri në 35, 40, o moshë e mirë, për Zotin nuk na jep kush çikë. Shka le, po po veç po bleve shpi në Tiranë, me ikë edhe në Krumë me shku, ta japin vajzën. Edhe në Has. Këtu nuk vje kush. Do me thonë kanë met, i ki që tonë, u thamë me, me, me binje dhe kena njerëz, këtu i kena, dhe që të në mesin tonë. Nuk të jep kush çikë. Këtu jo. Tek të jesh që kjo rrugë, ne s'kena as takat burrë me bo vetë. Që ai automatikisht do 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 martohet tjetri e do iki. Pra në këtë mënyrë automatikisht Nuk ka. Jena që që 4-5 vjet kërkojmë, shkojmë edhe janë familjet më të mira të më që i kanë djem sot pa martu këtu. Janë familje të mira, janë rahat, janë vetëm arsyeja se rruga është. Nuk na jep kush çikë këtu ne. Sa i kem la, i kem la duhet. Me na i marr, na i marrin, me na dhon nuk na jep kush. Për 6 kilometra. Për 6 kilometra rrugë. Sa që është nga Zogaj. Kjo është kryesoja, krejt është kjo rrugë, kjo krejt pengesa që kjo rrugë. Po. Krejt lidhen me qëtë rrugë.